Rikthenit diasporën i rekomandoi pak javë më parë Banka Botërore e Qeverisë. Ktheuni punoni në Shqipëri është thirrja e vazhdueshme e kreut e qeverisë për shqiptarët që punojnë jashtë vendit, por sa gati është tregu i kthejt të larguarit. Edhe pse bizneset vuajnë për punonjës, shifrat e institucioneve zyrtare tregojnë se tregu i zi i punës po i shtrin rënjët çdo vit më shumë në ekonominë e vendit. Nga inspektimet e kryera gjatë muajve të këtij viti janë identifikuar 1524 punonjës informal, të cilët ishin të paregjistruar ose për ata nuk janë paguar sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Kjo shifër është 52% më e lartë se një viti më parë, çka tregon se bizneset vijojnë të abuzojnë me mundin e punonjësve. Për këto shkelje, 63% e masave të marra kanë qenë me gjob, ndjekur nga pezullimi i aktivitetit apo paralajmërimi. Përtej këtij informaliteti që institucionet e zbulojnë përmes inspektimeve, një tjetër fenomen me pasoja të rënda ndodh çdo ditë në kurrizë të qytetarëve, që është nën deklarimi i pagave, pra një pjesë e rrogës në bankë e tjetra jepet në dorë. Në këtë mënyrë ulet automatikisht edhe vlera e kontributeve që punëdhënësi paguan, duke bërë që punonjësit të përfitojnë më pak shërbime shëndetësore falas e më pak pension. Fenomen ky i pohuar edhe nga vetë bizneset në anketën e Këshillit të Investimeve. Ndërsa Ministria e Financave në raportin 5 mujor të saj thotë se punësimi ka vijuar të përmirësohet, indikuar kryesisht për rritjes së pagave.